Përshëndetje, jemi bashkë me magazinën informative 21 Live News për ndjekur zhvillimet kryesore që shënuan ditën e sotme. Deklarata e Kuvendit të Kosovës drejtuar Bashkimit Evropian për liberalizimin e vizave do të shqyrtohet në seancën parlamentare të SE-s. Hartimi i kësaj deklarate ka përplasur pozitën dhe opozitën për shkak të mos pajtimeve me verzionet e njëra tjetrës. Tani mbetet Kuvendit që të vendosë se cili verzion do të aprovohet. Kjo është deklarata e përfaqësuesve të kuvendit e cila do të dalë për votim në seancën e SE-s. Për mesaj, përfaqësuesit e kuvendit kërkojnë nga Bashkimi Evropian që procesi i liberalizimit të vizave të mos kushtëzohet me ratifikimin e demarkacionit me Malin e Zi. Këtë deklarat e përkrahën përfaqësuesit e pushtetit në kryesitë të kuvendit, por jo edhe ata të opozitës. Ky veprim i opozitës sipas kreut të kuvendit Kadri Veseli po bëhet për ego politike. Dhe vërtet është për këtë çardhe. Në qëndrimi i tillë edhe në rastin kur tentojmë mos të shkojnë qytetarët me insistim një parforme të aparë vetëm luftën politike si me ndëshku. E pse me pranu në opozitën? Aida Dërguti nga Levizja Vetëvendosje tha se arsyeja pse nuk e kanë përkrahur këtë draft deklarat është se në të nuk janë përfshirë vrejtjet e vetëvendosjes. Ndër të tjera, vetëvendosje kërkon që të hiqen rreshtat e fundit e deklaratës ku thuhet se institucionet e Kosovës i kanë përmbushur të gjitha kriteret e dalën nga Bashkimi Evropian për liberalizimin e vizave. Sipas kësaj levizjeje, ende nuk është përmbushur kriteri i luftimit të korrupsionit. Po shpesoj që gjatë diskutimit në kuvendin e Kosovës do të mirën parasysh. Në të kundërtën, për këtë draft aktual, ne nuk pajtëmë. Dërkaq Pal Lekaj nga AAK-ja kërkon që të rishikohet marrëveshja për demarkacionin me Malin e Zi. Formohet një komision që t'i harmonizoj qëndrimet dhe nëse dakordohem të votohet në kuvend. Përfaqësuesi i LDK-s Ismet Beqiri kërkesat e opozitës që të përfshihen në draft deklarat i quan të parësyshme. Ku në një pikë të veçantë thuhet në mënyrë taksative që përkundër dallimeve, që kjo flet vetë, ne kemi vullnet do të thotë që të bëhet një deklaratë e tillë, krejt kjo në interes të perspektivës sonë ose dëshirës dhe vullnetit tonë dhe të drejtës sonë që të kemi liberalizim vizave. Por opozita thot se veprimet krye në vete të pushtetit dëshmojnë se nevojitet organizimi i zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Sepse me të vërtet tani janë bindur edhe këta vetë që nuk po shkon diçka për të mirën e qytetarëve të vendit. Kreu i PDK-s Kadri Veseli ndërkaq tha se zgjedhjet mund të mbahen vetëm nëse ka marrëveshje mes të gjitha partive politike, por sipas tij, me një opozitë të tillë, ky koalicion qeverisës do të vazhdojë të jetë në pushtet edhe 50 vjet. Cilo kriteri ty në ata kanë gabim edhe gjithmonë kanë me pas gabim këtë formë dhe kanë me qëndru opozitë edhe 50 vjet. Në qovë se nuk e ndrojnë qasin dhe i qytetarve. Për zgjedhjet e parakoshme parlamentare është shprehur e gatshme edhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Për çështjen që u bë kriter kryesor për liberalizimin e vizave, kryeministri Isa Mustafa ka folur sot në seminarin e NATO-s në Prishtinë. Ai përsëriti se me marrëveshjen për demarkacionin, Kosova nuk ka humbur asnjë centimetër tokë, siç pretendon opozita, ndërkaq për asociacionin theksoi se do të themelohet në bazë të mendimit të gjykatës kushtetuese. Në ditën e fundit të seminarit Rose Rose të Asamblesë Parlamentare të NATO-s, kryeministri i Kosovës Isa Mustafa foli për dy temat më të diskutuara gjatë këtij viti. Tha se bashkësia e komunave me shumicë serbe do të themelohet pa kompetenca ekzekutive, ndërkaq përsëriti se via kufitare me Malin e Zi është në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Është penguar puna normale kuvendit Republikës Kosovës dhe pashtu kemi pas protesta dushme. Por mund t'ju them se kemi arrit që këto t'i ka përcejmë, si veprimet dhunshme, ndërka që asociacioni komunë me shumitë sërbe do të themelohet, por do të themelohet në bazën e marveshjes, cila është arrit, si marveshje parë, dhe në bazën e vendimet e gjykatës kushtetuese, cila siguron që kjo asociacion nuk do të ketë kompetenca ekzekutive dhe s'do të ketë pushtetit tre, ndërka që sa i përket demarkacionit me Malin e Zi, qeveria është e bindur se via kufitare është shënuar në vijën që është kufizuar më parë krahina e Kosovës me Malin e Zi, se kemi ruajtur tërë territorin e Kosovës dhe s'kemi humbur asnjë kilometër katror, edhe përkundër asaj që opozita
insiston se Kosova në këtë proces ka humbur rreth 8200 hektarë. Duke folur për nivelin e sigurisë në Kosovë, shefi i ekzekutivit theksoi se pret angazhimin më të madh në këtë drejtim të të gjitha grupeve parlamentare, përfshir edhe komunitetet. Jemi shumë të kënaqur me policinë e Kosovës, me cilësinë e tyre, me disiplinën dhe me organizimin. Jemi pashtu shumë të kënaqur me FSK-n, me forcën e sigurisë Kosovës dhe kemi një falem dhe qëndë për NATO-n për gjithë punën që ka bërë në konsolidimin e kësaj dhe organizimin e kësaj forcë dhe presim që kjo forcë nesër tjetë antare e NATO-s dhe para kësaj të shëndrohet në forcë të armatosë të Kosovës, gjë që dhe këtë dhe të bëjmë për lipëse që kemi një mirë kuptim më të mirë dhe me brënda kuvendit gjitha grupën parlamentare që përfaqësojnë edhe komunitetet. Ndërkaq ministri i punëve të brendshme Skënder Hyseni foli për radikalizmin dhe ekstremizmin, tha se kjo e keqe mund të luftohet vetëm me angazhimin e të gjithëve. Nga fundi i muajit shtator kemi 6 raste, 2 prej të cilave i kemi konfirmuar, që kanë arritë në vatrat krizës përmes rrugëve të ndryshme. Pra ne gjithmonë themi të regjistruar, sepse nuk përjashtojmë asnjëherë mundësinë që ndonjë i radikalizuar të gjejë rrugë të tretë, jo domosdoshmërisht përmes vendkalimeve aeroportuare, aeroportit. Ndërkaq shkullumtues në qendrën kosovare për studime të sigurisë vlerësuan se duhen shikuar shkaqet që nxisin ekstremizmin. Seminari i 93 të Rose Roth i Asamblesë Parlamentare të NATO-s nisi të shtunën. Në këtë seminar morën pjesë më shumë se 100 pjesëmarrës nga 21 vende anëtare të NATO-s, si dhe nga vende tjera partnere të forcës veri atlantike. Kryeministri Isa Mustafa edhe njëherë hodhi poshtë mundësinë e zgjedhjeve para vitit 2018. Qëndrimin e tij për zgjedhjet e përsëriti pas takimit me kryetarin e Mitrovicës së Jugut, Agim Batiri. Ndërsa gjatë vizitës në Trepç garantoi se për këtë ndërmarrje metalurgjike askush nuk mund të flasë në Bruksel, sepse kjo çështje sipas tij është mbyllur në kuvendin e Kosovës. Zërat e fundit rreth mundësisë mbajtjeve të zgjedhjeve të jashtëzakonshme i ka përjashtuar kreu i ekzekutivit, njëherësh partner i koalicionit qeverisës me PDK-n, Isa Mustafa. Ai pas takimit me kreun e Mitrovicës së Jugut, Agim Bahtiri, u shpreh se zgjedhje nuk do të ketë deri në 2018-ën. Po zgjedhje kemi në moti, kemi zgjedhje lokale në 2018-ën qendrore, edhe ne tash jemi të mendu vetëm për punë. U vu në pa ndërkaq edhe zhvillimet e fundit në Mitrovicë. Po shpresojmë se ne do të kemi një bashkëpunim më të fuqishëm, edhe pse kemi pasur të kaluar, po çdo herë duhet më shumë e ardhmja, dhe po shpresoj se ne së bashku do të ja dalim që Mitrovicën, por edhe shumë të gjërat e tjera do t'i bëjmë të përbashkëta. Rrugtimi i kryeministrit Mustafa vazhdoi në Trepç për të diskutuar lidhur me ligjin për këtë ndërmarrje. Pavarësisht faktit se ligji për Trepçën ende nuk ka hyrë në fuqi, që nga miratimi në kuvendin e Kosovës, kryeministri Isa Mustafa u ka garantuar minatorve të Trepçës, por edhe qytetarve të Kosovës, se çështja e Trepçës nuk do të diskutohet asnjëherë në Bruksel dhe se kjo çështje tashmë është e mbyllur në kuvendin e Kosovës. Mendoj se ata s'kan pas as shans të flasin për Trepçën, sepse askush mund të flet për Trepçën. Në Bruksel, Trepça rregullohet në këtu në Parlament Kosovës edhe në institucionet Republikës së Kosovës, prandaj mund t'ja bëj dikush shefin veti, por çështja e Trepçës është e mbyllur në kuvendin e Republikës së Kosovës. Unë nuk ndërhy në vendimet të kushtetutës, por çështja e Trepçës e ka marrë udhën në vet, edhe kush mos të frigohet për ardhmërinë e Trepçës, sepse ajo do të bëhet ashtu siç ka vendosur kuvendi i Republikës së Kosovës. Duke përsëritur se ardhmëria e Trepçës është e pakthim, kryeministri Isa Mustafa konsideron se ligji për Trepçën është zgjidhje, siç tha ai, e mrekullueshme. Trepça kështu si është paraparë me ligj është në interes të gjithëve. Asnjë komunitet nuk mund ta shef veten të rrezikuar, por e shef veten të avancuar, sepse s'kan pas shans përpara ta mendon askush se do të bëhet pjesë edhe pronësore aseteve të Trepçës, ashtu si që ne tani kemi rregulluar me ligj. Se është e drejtë
e gjithve që të bëjnë ankesa të drejtohen institucioneve kompetente të Republikës Kosovës dhe kjo farë se pengonë Trepçën. Koha entuziazmit për ne ka kaluar dhe premtuan kryeministin se me zyrtarizim të ligjit ne si punëtor, si Trepçë do t'i marrim gjitha detyrat dhe përgjegjësitë zhvillimore që na takojnë dhe pritjet e shumë të qytetarëve në shkollëvendi do të bëhen realitet. Ditë më parë, qeveria ju kundërpërgjigj listës serbe përmes një kërkese drejtuar kushtetueses, duke dhënë arsye të shumta se të gjitha procedurat deri te miratimi i ligjit për Trepçën janë në përputhje me kushtetutën. Shefja e re e BE-s në Kosovë, Natalia Apostolova, beson në Mitrovicën e Bashkuar. Gjatë një vizite në këtë qytet, ajo tha se nuk do të ketë Mitrovicë Veriore e Mitrovicë Jugore, por vetëm Mitrovicë. Shefja e re e Bashkimit Evropian në Kosovë, Natalia Apostolova nga Mitrovica e Veriut, u shpres se beson se shumë shpejt do të ketë vetëm një Mitrovicë. Më lejonit them se shpresoj që së shpeti nuk do të flasim më për Mitrovicën Veriore dhe Mitrovicën Jugore, por do të flasim për Mitrovicën. Kjo është dëshira ime. Dhe mendoja se kjo do të ishte simbol integrimit të këti qyteti. Unë e vizitova Urën, shkova bashkë me menaxherin e këti projekti, por sot takimi është organizuar me kryetarët, kështu që më është dashur të diskutoj me ta shumë gjëra. Unë pa dyshim se do të vizitoj Jugun me që ne kemi shumë projekte atje. Apostolova gjithashtu u shpre optimiste se shumë shpejt do të përfundoj projekti revitalizimit të Urës së Ibrit, projekt që si pasaj do të normalizoj lëvizjet në dy pjesët e qytetit. Si që dini, Bashkimi Evropian ka ndarë rreth 38.5 milion euro vetëm për zhvillimin e kësaj pjese të Kosovës, si në fushën socioekonomike, të arsimit për forcimin e shëndetësis, integrimit të mëtutjeshëm dhe fuqizimit të institucioneve lokale. Mendoj se edhe Ura në Mitrovicë do të përfundohet suksesshëm. Ky projekt do të jetë simboli normalizimit raporteve të qytetarëve që jetojnë në të dy anët. Në anën tjetër, kryetari Mitrovicës Veriut Goran Rakish e quajti provokim pyetjen e gazetarëve nëse do të lejoj ose jo ndërtimin e xhamisë së Ibrit. Dua vërtet të falenderoj Unionin Evropian, sepse të gjitha këto projekte do të avansojnë dhe përmirsojnë kualitetin e jetës të qytetarëve tonë. Në fillim të vitit ardhshëm presim fillimin e ndërtimit të qendrës së re të kulturës, ndërtesës së komunës dhe objektit të ri të universitetit, projekte këto të cilat po ashtu financohen nga Bashkimi Evropian. Shefja e BE-s në Kosovë gjatë vizitës në veri të Mitrovicës mbikëqyri tri projekte të financuara nga Bashkimi Evropian. Pason një përmbledhje informacionesh. Presidenti Hashim Thaçi ka pranuar kredencialet e ambasadorit të ri të Malit të Zi në Kosovë, Ferhat Dinosha, me çast ka shprehur kënaqësinë që Mali i Zi ka ngritur përfaqësimin në nivel ambasadori në Kosovë. Presidenti Thaçi u shpreh se marrëdhëniet me Malin e Zi janë të shkëlqyera. Mali i Zi ka marrë vendimin më të drejtë kur ka njohur Kosovën dhe vazhdon ta përkrahë atë në të gjitha organizatat dhe forumet ndërkombëtare për çka jemi mirënjohës, ka thënë presidenti Thaçi. Ambasadori Ferhat Dinosha u shpreh prothellimit të bashkëpunimit në mes dy vendeve për të promovuar fëqinësin e mirë dhe integrimin euro-atlantik. Ministri Punëve të Brendshme Skender Hyseni ka pritur ambasadorin e ri të OSBE-s në Kosovë Jan Bratu, të cilit i ofroi përkrahjen e plot në përmbushjen e misionit të kësaj organizate. Hyseni e Bratu u dakorduan për intensifikimin e bashkëpunimit edhe në të ardhmen. Në këtë rast, ministri Hyseni vuri në dukje përkrahjen që ka dhënë OSBE në konsolidimin e demokracisë në Kosovë. Sulejman Selimit i është ulur dënimi në 7 vjet burg nga Teca ishte dënuar. Kjo u bë e ditur nga avokati i tij Tom Gashi pasi që gjykata e apelit solli sot aktgjykimin në rastin Drenica 2 me të cilin ka vërtetuar aktgjykimin e gjykatës themelore në Mitrovicë të datës 27 maj të vitit të kaluar. Avokati Gashi bën të ditur se përveç Sulejman Selimit është konfirmuar dënimi për Isni Thaçin me 6 vjet e 6 muaj burgim, Zeqir Demakun me 6 vjet burgim dhe Jahir Demakun me 6 vjet burgim. Presidenti i Republikës Hashim Thaçi ka pritur sot ekipin e filmit Home Sweet Home, i cili do ta përfaqësojë Kosovën si propozim zyrtar në kategorinë filmi më i mirë i huaj në Akademinë e Çmimeve Oscar.
Kosova ka shumë histori dhe rëfime që mund të përdorën për të produar filma të mirë, ndërsa filma të tillë forcojnë identitetin kulturor, por edhe shtetror të Kosovës, ka theksuar presidenti Thaçi. Papunësia dhe niveli i lartë i korrupsionit i prin listës së shqetësimeve të qytetarve, të cilat i shprehen në anketën e fundit të UNDP-s, ndërsa institucioni më i besueshëm vazhdon të mbetet Policia e Kosovës. Sipas raportit të UNDP-s, shqetësimi kryesor i qytetarëve të Kosovës vazhdon të mbetet mungesa e vendeve të punës, si dhe korrupsioni i lartë në të gjitha nivelet. Korrupsioni është ranguar mjaft lart. Në vendin e dytë, 18.2% e të anketuarve thonë se korrupsioni është problemi më i madh në Kosovë. Ndërkaq, papunësia del të jetë problemi kryesor me rreth 44%. Anketa me qytetar ka treguar se 82% e të anketuarve mendojnë se niveli i korrupsionit është ngritur në 12 muajt e fundit. Vetëm 1% shumë e vogël, 12%, janë të mendimit se niveli i korrupsionit është zvogluar gjatë këtij viti. Në hulumtimin e UNDP-s janë përfshirë edhe 500 zyrtar të institucioneve publike. Disa prej tyre kanë vlerësuar se korrupsioni është i pranishëm edhe në institucionet ku ata punojnë. 3% e shërbyesve publik në të dyja nivelet mendojnë se korrupsioni mbisundon në sektorin publik në Kosovë. Punëtorët e sektorit publik vlerësojnë se faktorët që ndikojnë në nivelin e korrupsionit janë jo efektshmëria e sistemit gjyqësor, dëshira e zyrtarëve të lartë për të pasuruar në kohë të shpejtë, si dhe mungesa e kontrollit nga ana e institucioneve përkatëse. Anketa ka përfshirë 1.300 qytetarë dhe 500 shërbyes civil, prej të cilve 276 të punësuar në nivelin qendror dhe 224 në atë lokal. Themi në studio me kulturën. Shfaqja e autorit Teki Dërvishi, Eshtrat që vinë vonë, u shpërblye me çmimin për shfaqjen më të mirë në kategori Neta në International Festival Fest on the Boulevard në Rumani. Drejtori i Teatrit Kombëtar të Kosovës, Agim Sopi, tha se ky është çmimi i parë ndërkombëtar për teatrin pas luftës. 30 teatro nga vendet të ndryshme. Në mesin e tyre dhe Teatri Kombëtar i Kosovës ishin pjesë edicionit të 4 të International Festival Fest on the Boulevard, që u mbajt për 12 ditë në Rumani. Në këtë festival, juria profesionale, çmimin për shfaqjen më të mirë i andau Teatrit Kombëtar të Kosovës me shfaqjen Eshtra që vinë vone, autorit Teki Dërvishi, me regjitë Martin Kocovskit. E ky çmim u vlerësua lart edhe nga drejtuesit e Teatrit Kombëtar, të cilët në një konferencë për medje thanë se ky është çmimi i parë ndërkombëtar për teatrin pas luftës. Drejtori i teatrit, Agim Sopi, tha se kanë realizuar projekte që i kanë kthyer seriozitetin dhe profesionalizmin teatrit. Intencat tona kanë qenë që fillimisht teatrit t'ia kthejmë seriozitetin dhe profesionalizmin. Mund të mburremi me atë sepse nga Rumania kemi sjell çmimin e parë Grand Prix festivalit për shfaqjen Eshtra që vinë vonë. Pan është çmimi i parë i madh që Teatri Kombëtar e merr në një festival transition ndërkombëtar mbas luftës. Pritja për trupen e Teatrit Kombëtar të Kosovës ishte jashtëzakonshme. Kështu shpreh drejtori artistik i Teatrit Kombëtar Agon Miftari. Mund të them që për këtë mund të flasin edhe aktorët, për pritjen që është bënë në festival, ka qenë vërtet e jashtëzakonshme, edhe reagimet e publikut, edhe gjithë njerëzve, duke filluar prej jurisë deri te publiku, mund të them që ka qenë një pritje jashtëzakonisht e mirë. Natyrisht, edhe për aktorët ishte një privilegj që të performojnë përpara një jurie ndërkombëtare dhe publiku jo të njohur. Kënaqësi të madhe përjetoi edhe aktori Adrian Morina, i cili shpreson se ky çmim të jetë një biletë jashtë kufive shqiptarës. Padyshim që kënaqësi shumë e madhe është për neve si aktor kur kemi rastin edhe mundësinë me tregu punën tonë. Shpresojmë që ky çmim do të shërbejë si thirrje institucioneve shtetërore që artistët të mos kenë vështirësi për të depërtuar në arenën ndërkombëtare, u shpreh aktorja Arta Selimi. E drama e autorit Teki Dërvishi që i solli çmimin e madh produksionit të Teatrit Kombëtar të Kosovës, Eshtra që vinë vonë, trajton fatin e një individi me identitet të humbur. Raportet mes njeriut i cili për pushtet ka humbur identitetin dhe ati që përpiqet ta ruaj duke sfiduar presionin dhe realitetin orwellian, në të cilin është futur domosdoshmërisht.
Federata e futbollit të Kosovës dorëzoi çeçet e shpërblimeve për dy klubet më të suksesshme të futbollit ton për edicionin 2015-2016, Feronikelin dhe Prishtinën. Kampioni Feronikeli është shpërblyer me 220.000 euro, kurse Prishtina fituese e kupës është shpërblyer me 215.000 euro. Nën kryetari federatës, Agim Ademi, theksoj se fal angazhimit dhe këmbgulësis presidentit të FFK-s, Fadil Vokri, sot po adorzojmë qeqet nga UEFA si shpërblime për këto dy skuadra, ndonë se nuk ishin arritur të licensohen për garat evropiane. Ndërkaq, sekretari i përgjithshëm Erol Salihu vuri në dukje edhe njëherë kriteret për licencim të klubeve dhe tha se FFK-ja do të hartoj edhe një regulore të re për licencimin e tyre. Para disa minutave ka përfunduar dueli kryesor i Gjirës së 8 të Superligës së Kosovës në handball ndërmjet Prishtinës e Besa Familja. Këtë ndeshje, kompania mediale 21 ka transmituar drejt për drejt në televizionin 21+, prandaj do të ndjekim pjesën përfundimtare të takimit dhe një përmbledhje të momenteve më interesante. Pra, përgjithsisht, pam një lojë deri diku interesante, Besa Familja tregoi edhe njëherë se jo rastësisht është skuadër lidere dhe kampione e Kosovës, duke e arritur edhe fitoren e 8 në 8 ballafaqime, pasi e mposhti Prishtinën pa shumë vështërsi. Në fakt, dallimi ndërmjet skuadra u bë që nga fillimi i këtij ballafaqimi. Në pjesën e parë, skuadra pejane arriti të realizoj 17 herë, kurse Prishtina realizoi 11 gola. Në pjesën e dytë, Besa edhe më efikase, shënoi 20 herë, por më efikase ishte edhe skuadra e Prishtinës, e cila në këta 30 minuta lojë realizoi 14 gola deri më tani, 15 me këtë të Petrit Prekazit, që edhe e vendosi rezultatin përfundimtar të këtij takimi, 27-37, në fakt 26-37 nuk ka vletur duket ky shënim i Petrit Prekazit, apo po 15 gola të tij. Përkatësisht të Prishtinës në pjesën e dytë, rezultati përfundimtar i derbit të Gjirës së 8, Prishtina 26, Besa Familja 27. Me motin e përfundoj magazinën informative 21 Live News, faleminderit që ishit pjesë e edicionit tonë. Faleminderit.